Pra, pse plus që unë kam... Qa po flasin në që? Qoft nga një gjendje virusale, mjeku gjithmonë të rekomandon përdorimin e lëngut të mishit. Pra, që këtu ne kuptojmë që mishi ka një funksion shumë të mirë. Ka proteina, ka normalisht. Që këtu është e gabuar. Sepse mjeku nuk bën dot një ditë. Qarë, një ditë qarë? Ajo që quhet lëndë, bën zoo veterineri, bën lëndë mësimore si ushqet, mjeku se bën dot, a? Nësa mjeku jo nuk bën lëndë. Zonja nuk është mjeku e shëndetit, bjefjala nuk je mjek, apo jo? Ama në zotë kushë mirë. Ama di më mirë se mjekët. Nësa mjeku nuk ka studiuar sigur dhe i faqë, dhe i lëndë, dhe i libër, për mënyrë në ushqyre. Dhe e ka përmëndëshë që e bje shkurt, hali me lëngë mishë. Mos dëgjoni mikët, dëgjoni Sazanin në njerës. Me që unë kam ka gjithë që studioj, dikështë. Unë jam pro për Sazani që nga? Jë nga Sazani që po kruan veshë dhe bërit copë veshë. Ishte dhe jo të procesuar, sepse a i procesohet me shumë kri, pra me shumë... Prafë, do lute e thujnë da lojë. Po sta jep direkt... Po e ndjerë trurin nga veshë. Në diabeti. Ani kemi personajin tjetër që do nga zgjidhje ca dilema. Faktikisht, diskutimi i sotëm, i kove të sotme, është që duhet të jetojmë për të ngrën, apo të hamë për tjetruar. Fiks, kjo është diskutimi sotë. Dhe të dëgjojmë profesionistin. Po që koshme shërandë, bo bese dhe dhe shërandë, do shëtë plëtsoshe të shka me pytin e parë, që ne guzhinjerët e kemi si fjallë të urtë. Guzhinjerët nuk kanë linë që të gatujmë që njëzit hanë, po kemi linë që të gatujmë që njëzit më të thajnë. Jo, që me vërte ashtu edhe? Pas kanë që limë o kultë guzhinjerët. Pas kanë fjallë të urtë. Duke fituar sheqerin, kam bërë një herë recel me ftojnë dhe pa i hedhur sheqer fare. Sa po, recel pa sheqer fare. E qua recel. Shia e frutit, besoj ka qenë spektakular. Pa tjetër, ishte shumë e plotë shia e ftojt. U ka si ftoj i zjerë. Kjo do të thotë të kesh dashuri. Po punar se mua nuk ma hëngrën atë recel. Normal e kusha ha atë. Vazhdo në e qua recel.